E tash në emision, pra kemi të ftuar një studiuese, është Gjerina Rogova-Gaxha, e cila këto ditë ka bërë edhe botimin e librit Kujtesa e luftës 1998-99 në letërsinë shqipe në Kosovë. Një libër voluminoz, po besoj që edhe ju e keni mundësinë që ta shehni, pra kjo është libri. E çfar ka të përfshirë në të, çfar kujtime nga të gjithë pothuajse dhe si janë shtruar ato në aspektin letrar, si janë parë edhe nga letrar të tjerë, një përmbledhje pra e gjitha këtyre kujtimeve, do të na flas tani vetë Blerina. Blerina, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Po, kjo është një studim interdisciplinar faktikisht, i cili përveç qasjes letrare përfshin edhe disa disiplina tjera akademike dhe flet për mënyrën e reprezentimit të luftës së Kosovës të viteve 98-99 në letërsinë e pas luftës, për mënyrën se si autor të bashkohor të letërsisë shqipe në Kosovë e paraqesin pra të kaluarën traumatike apo kujtime traumatike të luftës, për mënyrën se si i memorizojnë ngjarjet e ndryshme të luftës dhe për mënyrën se si e reprezentojnë qenjen e traumatizuar në shoqërinë e pas luftës. Është memorje dhe traumë, dhe me thënë, kështu dhe keni emru pjesën hyrëse të saj. E këto memorje natyrisht edhe sjellin traumë sepse flitet për ndodhitë e luftës. Ndonë se të përshkruara në aspektin letrar. Po, vetë memoria faktikisht, teoria, koncepti memorjes dhe koncepti traumës bashkëveprojnë kur i referohemi përjetimeve të një kohe, ashtu si quhet më thënë një epoke katastrofe, si që është lufta, apo si që janë katastrofat ndryshme natyrore, për në këtë aspekt më thënë ngjarja e luftës si një kryqëzim shumë e madh historik i cili ka të rëndit themelet e shoqërisë kosovare, ka pas pasoja të saj të jashtë të mëdhaja dhe shkatruese në shoqëri. Ndërkaq autorët kuptohet duke qenë vetë përjetues të luftës, jo thjesht vëzhgues për atë saj, po vuajtës të luftës, se cili ka përjetu në një mënyrë ose një tjetër luftën. Po, që a ka rrëfime të tyre të cilat i keni marrë, do thotë, atyre të cilat kanë përjetu luftën, më pas këtu flitet edhe për memorie dhe kujtime, humbje, po, gjithashtu nuk janë rrëfime personale të autorëve, po janë në mënyrë se si autorët i kanë paraqit këndvështrimin e tyre, përjetimin e tyre të luftës si të në poezi dhe në prozë, do të thonë qoftë në një vepër në tërsinë një vepër prozaike, në një roman, në një tregim apo në një poezi të vetme, pra mënyrën se si ata e reprezentojnë luftën. Po, mirë, unë këtu pash do të thotë që ka temat shumë të cilat janë prek në këtë aspekt. Për shembull, letërsia dhe lufta, poetika e hirit, transformimi i traumës në fiksim. Po, në fiksim. Transformimi, letërsia si dëshmi, kjo kapitull i parë e shtron teorikisht pra çfarë funksioni ka letërsia si dëshmi apo si kujtim i luftës. Transformimi i traumës në fiksion faktikisht tregon se si aftësinë e një shkrimtari që shndrohet nga një dëshmitar në një rrëfimtar dhe se si vetë autori nëpërmjet letërsisë e menje një katastrofë të vetën dhe shndron atë në kreativitet. Pra si autori dhimbjen e tij e letrarizon. Pikërisht, domethënë, është një proces, fillimisht një proces terapeutik për vetë autorin, po i cili ndihmon edhe lexues, pra që traumën e tyre, vetë përjetimin e tyre të traumës ta gjejnë edhe te autorë tjerë, sepse janë ngjarje të njëjta, janë pjesë e memorjes tonë kolektive, të cilat i kemi përjetuar secili. Po që rrëfehen ndryshe prej secilit, që rrëfehen përjetimet që i ka pasur. Fiksionale. Këtu ngërthehet shumë edhe në histori, ngërthejet shumë socialja, ndërthejet politikja, por të gjitha të dhëna në një mënyrë fiksionale. Po, librin e kanë marë njerëzit e afër, më po besoj, kolegët rreth ju i ngushtë. Çfarë kritike keni marë për librin? Unë jam shumë me lumtur edhe shumë e nderuar për kritikat
kritik mirëfillësuare. Mos po hy tash më shumë, po për shtypjet. Hajtë temi ma mirë, për shtypje e autorve të cilët janë të përfshirë në hulumtim, por edhe atyre që nuk janë autor, kër janë lexues, për shtypjet kanë qenë faktikisht të jashtëzakonshme, më kanë lënë shumë, më kanë deru shumë, është vetëm, dhe më thënë, është java e dytë e botimit të këtij libri dhe të tjera sigurisht që do të vinë më pas. Por ka pas një interesim shumë të madhë për ta marë librin, një interesim të madh mediatik, gjë që unë ju falenderoj shumë të gjitha medjave, sepse është faktikisht është libri i parë studimor që trajton letërsinë nga ky aspekt. Luftën nga aspekti letrar. Po. Po. Këtu keni të përfshirë edhe një grup autorësh të cilët kanë bërë edhe krijime, do të thotë për letërsinë, dhe kjo ndoshta është puna më e vështirë kur mbledh materiale dhe i ke të gjitha në një vend, kuptohet në aspektin tuaj, do të thotë nga këndvështrimi juaj që i bëni një studim të tillë. Po, autorët janë të shumë. Dita kërën me thonë generatës të re, por edhe generatës më të pjekur. Me thonë autor të njohur të skenës letrare Shqipe, por edhe autor ndoshta më pak të njohur për publikun. Përzgjedhja ime nuk ka qenë direkt nga emri autorit, por nga mënyra e paraqitjes së luftës apo qasja narrative, kanë kërku tekste që jenë ma reprezentative, tekste që i flasin për ngjarje konkrete të luftës, për pjesë të memorjes kolektive, për shembë për masakrat të ndryshme, për histori të ndryshme si që është historia e nënës Pashk, për kujtesën e refugjatëve, vepra më thonë që reprezentojnë përjetimet e refugjatëve, vepra që paraqesin krimin ashtu si që kemi pa në televizion, apo ashtu si që është përjetu prej autorit, prej dëgjimit, prej vëzhgimit, vepra që e tregojnë, dhe më thonë që japin dëshmit e vërtetat të grave apo burave të përdhënum në luft, dhe më thonë vrasjen e fëmijëve, gjithë shka që ndërtohet mbi një situatë, mbi një narrativ historike. Për shembull, kemi vepra që, apo poezi që flasin për për masakrën e Suarekës, për masakrën e Gjakovës, për masakrat e ndryshme në Drenicë, për pasojen e atyre, për vrasjen e fëmijëve, për kërkimin, për nana që i kërkojnë fëmijët e tyre të zhdukur në luftë, për abortet e ndryshme që kanë ndodhur nga përdhunimet në luftë. Do të thonë gjithçka që përfshin narrativat e luftës dhe mënyrën se si ato kanë zënë vend në fiksion. A do të përmendesh autorët të cilët kanë bërë shkrime të tilla dhe që i ke të përfshim në këtë studim? Sigurisht që mundem me përmend, por janë autorë të shumë, duke filluar nga Gjevdet Bajraj, Arbeni Drizi, Aga Poloni, Gzim Aleo, Adilo Luri, Donika Dabishevci, Faredin Sheu, Shqiptaro Seku, Mehmet Kraja, Bet Sufaj, Agron Gashi, Ardian Hoxha, i Shpëtim Selmani janë shumë, dhe në Flora Brovina, Flora Konushevci, Dje Demiri Frangu, janë emra të shumë të që të tret me veprën e tyre, dhe e memorizojnë të kaluarën traumatike. A ke harru dikë që më pas të është kujtu? Libri dhe shumë voluminoz, edhe dështa ky mund tjetë, ky është i pari kësaj natyre, por kjo nuk e përjashton mundësim për një vazhdim matë matë. Nuk konsideroj që kam harru autor që kanë qenë, që janë shumë reprezentativ, por sigurisht që do të ketë hapsira dhe për autor të tjerë. Kjo më duke interesant, kërkimi mes dy botëve, të vdekur dhe të gjallë. Këtu kja i referohet kujtesës të pagjeturve të luftës, personave të pagjetur, të poezive dhe prozës që i shkruan pikërisht, më thonë, të pagjeturve, mënyrën zbulimin e varrezave masive, pamjet, libra që referohen pamjes kthimit të eshtrave në atë dhe kërkimit të rrobave, të gjësendeve, të mbetjeve mortore të të zhdukurve.
këtu hym po besoj në këtë pjesë dhe kjo kujtesa e fëmijëve të vrarë në këto rrobat, gjetjet. Po, po, po. Kujtesa e fëmijëve të vrarë faktikisht ka qenë pjesa më e vështirë për mua vetë si nën dhe për referencën që kemi ne në të kalumen. Po. Po mirë, në të qofë se i këthemi kësaj pjesë do të të përfundimi i luftës edhe më pas mbi 20 vjetë ku traumat dhe vratë futuaj se janë ende aktuale për shumë familje dhe për shoqërinë. Keni dhe një pjesë ku ja keni kushtu poezisë revoltës dhe protestës? Po. Ajo që përshkon faktikisht letërsinë mas luftës në Kosovë, për pos memorizimit të luftës, që është një raon, është edhe dëshprimi dhe zhgënjimi me lirinë. Kuptohet që institucionet. Po, kuptohet që me socialin përgjithësi. Më thonë, kuptohet që lufta duke qenë një përjetim, në më thonë, një kolektiv, pasojën e saj e mbanë gjatë, më thonë, në shëqëri. Ajo është ka këta në atyre e shgënimin, dëshprimin, pritjet nuk janë ato që janë, që kanë qenë, apo janë ndru, liria nuk është ajo që është ndru, kjo është përthelmë dhe në poezit të shumëta si revolt dhe protest nda gjithë shkaje që e ka zbe kuptimin e liris dhe reprezentohet sidomos në poezi të disa poetve që janë të disa poetve cilët i kanë japë shumë zëdhë me thonë kësaj narrative të revoltes, protestes, rebelimit, kundër gjithë shkaje që e ka karakterizu shoqërinë tonë të mas luftës. Po, a mendonë se ky libër do t'i shërbej mjaftë shumë studiuesve të rinë, atyre, gjeneratave të reja, do t'ot jo vetëm atyre të cilët do studiojnë letërsinë, por edhe të tjerëve që t'kenë edhe informacione dhe t'kuptojnë më tepër këto memorie të cilat janë bërë, por në përgjithësi edhe letërsisë së Shqipe. Po, unë kuptohet që dëshira ime uroj që ky libër të jetë në besoj që do të jetë një referencë serioze për çështje të tilla të teorisë së memorisë dhe traumës në letërsi, sepse ta kemi parasysh kjo është një fushë e re studimore, jo vetëm të ne, por edhe në qarqet tjera të studimeve evropiane, por lind nevoja, situata historike lind këtë nevoj. Nëse ne nuk e kishim... Kësaj mund t'ja shtojmë, më falë ndryhy, këtë mund t'ja shtojmë edhe pjesës ku ne pak kemi shkruan, pak ka në literaturën tonë rrëfime, varsisht a janë letrare, apo janë historike, apo gojore, që flasin për luftën, dhe pasojat e luftës. Publikime publicistike kemi mjaft. Edhe qasje edhe në fiksion, më thonë, ka vipra, nuk është pak, është në fazat e parë. Ka autor të cilët e kanë kuptu dhe kanë të shirur, më thonë, rikëthimin. Ajo që në automatikisht është a rikëthimi për voja që në të situatat e luftës. Nuk kemi pak vepra, kemi pak interesim për të parë që lexuesi ta shoh interpretimin e luftës në përmjet letërsisë. Pse lexojmë pak? Pse? E po tash, aty e din lexuesit vetë. Kemi autor, më thonë, shumë serios, të cilët në vepra atyre i kanë japë pikrisht hapësirë situatave konkrete, personave konkret që janë shëndru në simbol të luftës dhe të revoltës. Për shembull, kemi nonën Pashk, një simbolik, një gru që është ndru një simbolik të revoltës ndaj heshtjes, dhe kemi fillimisht në veprën Agapullonit një fije shpresë, një fije shkrepse, pastaj kemi në poezitë, në poezinë si Per Halimit, apo në të autor të tjerë, Eduard Frokaj, pikrisht në me thonë këtë figur të nanës Pashk, e cila ka është përjetësu për pas aktit saj flijus, është përjetësu në dhënë edhe në letërsi. Unë besoj dhe konkludoj në fund se kjo qasja ndajtë kalumës, edhe pse neve na duken ndoshta që kanë kalu shumë vite, është tek në fazat e para. Nuk është, jo që është në fillim, po do të ketë prurje tjera edhe më vonë.
do të ketë interesim edhe shumë vite më vonë. E pam shkëtu në një fotografi derisa Rubesave që po kërkon promovimin që e keni bërë në bibliotekë kombëtare, ishte pranueshëm edhe kryeministri, do të thotë dhe pash që e kishte libri në dorë. S'po besoj ndoshta që ka arrit në atë fazë, ja kjo është fotografia. Jo, kjo është takimi në zyrën e kryeministrit. E këtu qenë ka në zyrë, po? Ke qenë e ftuar e ti? Po. E ka lexuar librin? Për, po, besoj që po. A ke marrë ndonjë koment? Akoma jo. Por s'ka pas po me lexuende. besoj se është në lexim e sipër. Duke qenë se diskursi politik në Kosovë apo diskursi i kryeministit Kosovës i referohet pikrisht memorizimit të kaluarës dhe ruajtjes së memorisë së luftës, sepse kujtesa kolektive është një interes nacional, nuk është vetëm personal, as i imi si studius, as të më shumë interes nacional. Po, është një interes nacional, sepse gjithçka që harrohet, gjithçka duhet të shkruhet për duhet të memorizohet, arkivohet, sepse e kaluara nuk mbijeton ndryshe vetëm nëpërmjet teksteve, pra arkivave. Ndryshe harrohet dhe nuk. Për fund, a mendoni që ta përkthani librin në ndonjë gjuhë tjetër? Unë kam marrë, domethënë, një kërkesë që libri të përkthehet në gjuhën gjermane, që është me shumë rëndësi për mua dhe besoj se së shpejti do të ketë edhe një rrugë të përkthimit të tij në gjuhën angleze. Mirë, a do të vazhdohet një libër i tillë, do thotë, a ka mbetur diçka që mendon ta ketë një pjesë të dytë apo asnjë libër nuk përmbyllet brenda kapakëve të tij, asnjë studim. Ky libër hap një derë për një derë për një qasje të tillë dhe sigurisht që do të ketë më vonë edhe rikthim në këtë temë, por një herë sapo është, unë e kam kalu shumë intensiv studimi, një herë jam në atë vlugun e do të më përjetu këtë një herë me flet kjo pak, me u memorizu edhe vetë nga ana psikologjike pak me flet të shohim. Po pra, sepse nuk është e lehtë edhe të shkruhet një libër për ngjarje të tilla. Donse në aspektin pesha psikologjike ka qenë shumë e rëndë. Përgjegjësia ka qenë shumë e madhe. Puna ka qenë shumë intensive. Mirë, Blerin, sukses atëherë, ti përjetosh sukseset e këtij libri dhe për të u shohim. Faleminderit për prezencën.